Për faktin se ka shumë mesfushor të cilët luajnë në qendër. E nisën ndeshjen në mënyrën më të mirë. Llapi shënoi ndaj dritës pas vetëm 4 minutave. Arbnor Ramadani realizoi golin e parë të sezonit pranveror në Albi Superligën e Kosovës në futboll. Dhe asisti shkon për të rinë. E të festoj ndaj skuadrës së tij të dikurshme, Ramadani nuk e pati problem. Llapi vijoi me lojë sulmuese edhe në vazhdim. Muhamet Hyseni lëshoi një mundësi të mirë ball për ball me portierin kundërshtar. Jashtë portës e pavesueshme. Partneri i sulmit të Hysenit, Ahmet Januzi, ishte i radhës që pati mundësi për Llapin. Januzi provon gjë hapësirën, vjen gol ditja aty. Drita u zgjua ka fundi pjesës së parë. Vlerim Krasniqi gjuajti mbi port në rastin e vetëm të intelektualve. Ekipi drejtuar nga Zeki Ria Ramadani nuk arriti ta rrezikoj fitoren e Llapit as në pjesën e dytë. Rastet munguan dhe kështu Llapianët e nisën me fitore minimale 1-0 gjysmën e dytë të stinorit. E fitues nuk pati në ndeshjen tjetër të ditës. Fush Kosova dhe Gjilani ndan pikët pasi luajtën baras 1-1. Të parët që shënuan ishin Gjilanasit me anë të Senat Jarovic. E dërgon topin në rjet. Fush Kosova barazoi në pjesën e dytë pas golit nga distanca të Dorent Hajdarit. Të dielën zhvillohen tre ndeshje të tjera të xhiros së 19, ku takohen Dugazhini Malisheva, Liria Ballkani e Prishtina Feronikeli 74. Zëvendësuesi Dorent Hajdari.